Mirë mbrëma, ju përshëndesim nga show Full Shqip. Guten Abend, mitenant të gjithve, kudo që jeni në gjithë botën. Telefoni po bjen. Alo, mirë mbrëma, si jeni, si kaluat? Po? Mirë, faleminderit. Po, okej. U bo. Kjo është telefoni diasporës. Kemi po, okej, në rregull. Kemi tre mysafir. Tre mysafir kemi. Mm-hmm. Sonde kemi një mysafir i, si mund ta quajmë, instruktor i arteve marciale, njësi speciale, instruktor i të gjitha i kuj? I të gjitha policive në Europë dhe jashtë Europës, në Amerikë, në Izrael. Është i njohshëm, thotë, s'ka nevojë për shumë prezantim. E njohin. Okej. Okay. Rregull. Bukur. Domethën është seksi. Jo për të parin, po flas për dytin. I dyti thotë është i djalë seksi nga Gjermania, rapper thotë. Këndon. Edhe do ta kemi atë për prezantim. I ri, talent. Po. Tjetër kush është? Edhe po, okay. Kemi edhe i tjetër thotë, i treti që ka nevojë për ndihmën e shqiptarëve. Në kantonin Lucernit. Politikan që kërkon vota me fitu për të futur në parlamentin e kuj? Të më nëbyrka, po? Jo, të kanton Lucernit. Kanton Lucernit, ndukë, në parlament të Lucernit, po. Okej, okay. Kuj kërkon? I sekundë, se më ka dërgu mesaj, thot. Kam dërgu mesaj në WhatsApp, thot, se ku kandidonë dhe ku lyp vota. Po thot që personin e fjalë që do vi është në... Aje, që është kjo para marsh, Edin? Që është kjo lezimi par? Ash, me si A. Arsh. Ash. Në kanton Lucernë. Ash, po thash çadori këtu. Komuna Ash. Allah, sot na ruaj, sot se marr vesh të gjermanisht, ne ngatrohem me Arsh, e kuptova unë. Domethën, në fshat Ash. Mos e kesh kuptoni, jo Arsh. Ash, a dhe? Ash. Arsh. Arsh Lucernë. Ktu që s'kisha dash kurrë dhe me pas banesa e falas, nuk kisha dash me jetu në këtë fshat. Ballville. Okej, okay, Ballville. Emen. Ermenci. Nal. Ermense, sorry. Ermense. Eschenbach. Prap me arsh kjo? Me Eschen. Eschenbach. Hitzkirk. Hochdorf. Hohenlein. Mir. Inwil. Po. Rhein. Mhm. Römerswil. Po. Rothenburg. Super. Shongau. Shongau. Hun, japonikë ka, janë kin. Kin. A ka Shongau në fshatë që se kom në Lucernë? Ka, se unë e se kom një ofë. Ku që ka kjo fshatë, ovla? Okej, okay, bukur. Gjitha këto fshatë, e se sa po i përmendëm, do më thonë, shqiptarët e këti vendi kanë nevojë, ky ka nevojë për shqiptarët e këtyre fshatrave, për... Pa. Sidomos të fshatit Ash. Votat. Ta votojmë kandidatin që do vi pasen Folship Show për të fituar dhe tjetë deputet i Parlamentit Lucernit. Atëherë, që mos të humbni një kohë, të gjithë shikuesit anë mban botës ku do që jeni, ky është telefoni i diasporës që tarifat i paguajmë ne si emision, në qoftë se dikush ka dëshirë nga diaspora, me fol direkt përmes nesh, pra me dhënë një mesazh ministrit, kryeministrit, deputetit, kryetarit komunës, doktorit, policit, qytetarit, komshiut, nonës, babes, kudjun, mjafton me na shkrujt kërkesën, tekstin që do t'ja drejtoj në Facebook folship.ce dhe ne tekstin që ju e drejtoni për personin e fjalë me këtë telefon mund t'a thrasim për shembull se cilin kryeminister, deputet, minister, kryetar, bla bla bla, gjitha me rall. Dhe ja tregojmë shqetësimin apo kërkesën tuaj apo lëvdatën që ju keni. Ta dini se ky është telefoni i diasporës që thret vendlinjen, mos harroni, telefoni që thret vendlinjen. Altin, çka e vesh sot si ushtar? Realisht luftuar mikun. Realisht sonte jam i veshur me uniformën më të shejt që për mendimin tim është në gjithë ruzullin toksor, është uniforma ushtrisë amerikane. Ne kemi respektin dhe falendrimit maksimale për këtë shtet, sepse gjithmonë na kanë ndihmuar dhe falë tyre kemi një shtet të dytë shqiptar të pavarur dhe vazhdojnë të funksionojmë shumë mirë dhe
Urojmë dhe lutemi që të vazhdoj kjo mirësi për gjithmonë dhe t'i kemi gjithmonë këshu edhe më shumë se sa kaq. Unë e vesha këtë jo pa dashje, sepse kjo më ka ardhur si dhurat nga një ish oficer i ushtrisë amerikane që ka qenë pjesë e Fellowship Show-t dhe realisht tash jam i prekur dhe u preka pak më përpara kur sot po bëjmë publike kemi të ftuar instruktorin me emër tashmë Ulix Gjonajn, mikun tim, e kemi të ftuar në Fellowship Show dhe e vesha rastësisht këtë me bo një kombinim për derisa këtë kostum të ushtrisë amerikane e kam dhurat nga tashme ndiri që u prejka jashtëzakonisht e mora vesh para 2 minutave Edward Washington, ish oficer i ushtrisë amerikane që ka qenë pjesë e Fellowship Show, ka dhënë intervistë dhe ndërkohë i shprehim ngushëllime familjes, shoqërisë dhe realisht jam prek shumë, më merdhi shumë keq, Zoti e past pranë vetes në parajsën e ti, por u prejka shumë marash, realisht më ka dryshu komplet gjendja trupit, sepse ma tha u liksi edhe u befasova, unë thashe kam durat nga Edi, thashe, ku është Edi, si është ai? Kur më thot që ai ka ndruar jetë. E maj me respekt. E maj me respekt pa tjetër dhe do të mbaj shpesher të veshur dhe si gjithmonë respektin maksimal për ushtrinë dhe për shtetin Amerikan. Vazhdojmë me emisionin Marash Pulej. Vazhdojmë me... Që imi të jaj? Ata? Kush? Si tha, e kam një mesaj nga një mutër muslimane. Si imi të jaj shëfqet kasni që nëj, si imi të jemi nëj, vetëm si kishë jemi nëj djali që imi të në të shmirë. Ai, interesant, okri, ndrojmë temën. Kur të më thashën të pulaj, më lidhë nga të atje. Vazhdojmë me sponsorët e këti emisioni, ku e kemi sponsor tash 2 vite rrjesht. Mos e ndroni Ozon Hair Clinic, Marash. Di eksperten fyr haartransplantacionen in Prishtin und in Shkup. Faleminderit shumë, filen dank, Ozon Hair Clinic. Mbjell një flogët tuaj pa efekt anësore pa dhimbje me doktorët dhe me mjekët më të mirë të kirurgjisë dhe transplantit flokëve në ambientet e Ozon Hair Clinic ku gjeni mikpritje, konsulta, respekt dhe flokë sa të doni. Kështu që ta shof të fiku nga ka nevoj? Ma prit edhe të fiku në Valmirat lutem se pas ka nevoj në qovë se fiton deputet këtu në Zvicër normal me flokë kanë më të e për sukses. Sepse pa flokë duken sikur janë sigurita sa më tepër se sa deputet. Kështu që a mundesh më bëj termin për të fikun pa prit rrallë shumë sepse e kemi mik të mirë. Faleminderit shumë Ozon Hair Clinic, ja ku e keni Ozon në ekran. Për kontakte të gjitha me rrallë mjafton në rrjetet sociale në Facebook, Instagram edhe merrni Ozon kontaktin. Pau. Faleminderit shumë Swinto, die Online-Bank für kostenlose Überweisungen nach Kosovo und auch in andere Länder. Vielen Dank. Mos harroni të gjithë shqiptarët e anën banë të Zvicrës, të gjithë shqiptarët e anën banë Kosovës. Momentalisht Swinto funksionon dhe punon përmes Zvicrës dhe Kosovës, ku mund dërgoni para gratis në Kosovë. Është bërë trend me dërguar nga Kosova në Zvicrë dhe me aplikacionin Swinto mund të dërgoni gratis brenda një sekondi. Pa pik problemi, po ju të rëgoj diçka tjetër. Shkarkojeni në telefonin tuaj aplikacionin Swinto, sepse do kenë një loj shpërblyse mes disa mi franga që do japin, dhe bëni mirë që ta shkarkojeni në telefon, e kur t'ja nisim loj shpërblyse, fitusve, ja u dërgojmë direkt nga kjo taulin për një sekund paret në gjiro logarin tuaj. Faleminderit shumë, Swinto je mëj miri për neve. Ja ku e keni, vop! Faleminderit Zack Klinik. Die beste Zahnarztpraxis der Schweiz befindet sich in Spreitenbach und heißt Zahnärzte am Kreuzecker Zack. Ja, vënë kaluar e kishim pronarën e Zack Klinik, Shëmsie Fetahu, e cila na foli për sukseset e Zack dhe kështu që ju themi edhe këtë javë dhe çdo javë në vazhdim që mos ta ndrojmë klinikën më të mirë për rregullimin e gojës dhëmbëve dhe të kemi një gojë të shëndosh, të shëndetshme dhe buzëqeshje të mirë, me venersa pa venersa, me kirurgji pa kirurgji, gjitha sipas kërkesave, me fëmijë pa fëmijë, ça doni ju, me sigurim pa sigurim si doni ju, me cash me përmes bankës si doni ju, të gjitha ua mundson kjo që u nxjerrën takshin në ekran. Ja ku e keni. Op.
Faleminderit shumë EBA, e-baa.com, der Online-Shop mit über 70.000 Produkten, die überall in Kosovo geliefert werden können. Vielen Dank. Mos ngroni dhe mos prisni nëse doni një partner të sigurt për dërguar brenda territorit Kosovës, brenda ditës, gjithë çfarë dëshironi për mbi 70.000 artikuj në Online-Shop EBA i keni, nëse doni me mobilu shtëpinë tuaj nga diaspora. Pa patur nevojë që shkonin në Kosovë, në qoftë se doni t'i bleni dikuj ushqime apo për festa apo t'i ndihmoni një familje apo dhurata për ditëlindje apo çfarë ju dëshironi të bleni, e keni partnerin tuaj më të mirë dhe më të sigurt EBA ku mund të kontaktoni edhe përmes Viber dhe përmes WhatsApp për çdo komplikim, e keni EBA-n dhe për një ditë brenda 12 orëve, brenda 24 orëve me 1 euro që kushton transporti prej Prizrenit në Kamenic, besoj 1 euro ja vlen. Me pagu transportin në gjithë territorin e Kosovës, mos të ndroni EBA-n, ja ku keni në ekran. Whoop! Faleminderit shumë Marigo, marigo.ch, der Online-Shop für Kleider mit albanischen Motiven oder wie Altin sagt, Fani Shqip. Marigoja është brendi më i ri i rrobave ku mund të porositni online gjithë çfarë dëshironi, jo vetëm veshmbathje, por edhe produkte të ndryshme të tjera. Përveç asaj, Marigo ju mundson që edhe me logon tuaj, me brendin tuaj, me logon e firmës tuaj të porositni çfarë ju dëshironi. Po a dërgoj websajtin në ekran, klikojeni në Google, futuni dhe porositni. Uop! Faleminderit shumë Albora, albora.ch, die größte Newsplattform der albanischen Diaspora. Vielen Dank. Vielen Dank Albora që na jep informacione dhe shkruan për shqiptarët e gjithë diasporës dhe pa marr parasysh pa dallime krahinore apo kudiun, na jep informacione rekord dhe bashkëpunon me median më të madhe zvicrane Blik. Faleminderit shumë. Si jam tash i marrësh? Tash ftojmë instruktorin e famshëm. Mm-hmm. Që ushtron njësit speciale në Amerikë, në Izrael, mm-hmm. në Evropë, në këtë botën, mm-hmm. edhe folim pak për jetën private, jetën profesionale. Na shto mundet më në dhanë edhe na i këshill për vetëm mbrojtje. Po, absolutisht, neve për vetëm mbrojtje do na jap këshilla, mirë por kohët e fundit më duket ka këshillu dhe ka trajnu më te për femra, është morë me femra, më duket ka qenë viti femrave këj vit. Ka nevoj për vetëm mbrojtje edhe ata. Në fakt, nejse, dhe dëshirë ju ka plecu pak a shumë. Ta shëpysim. Ta shëpysim. A është më mirë me femra, po me meshkuj. Një gjithmonë me femra do thot, po puna është me të dy anët. E këshu që... U liksa e gati. Po? Ke emocione? Jo? Okej, okay, pra. Mirë që s'pas ke emocione. U liks, gjithë ka është në regull, atëherë përpare se me ftu u liksin... Qa thaj me bo? Me lëshu një spot të liksit, e? Okej. Okay. Regull. Vazhdojmë një spot të liks Gjonaj gjatë stërvitjeve ti, pas e eftojmë studio. Thank you.
E ftojmë Ulix Gjonaj! Mirë se erdhen Fullship Show, Ulix. Mirë se gjetëm. Ulix Gjonaj, mirë se erdhen Fullship Show. Knërsi që t'kemi në studio. Knërsi dhe për mu, falendet. T'kemi parë shumë t'angazhuar, shumë me punë, shumë... I vlad më duket të shkoj jetëm më tepër në ultime, në fluturime më tepër, në aeroplanës e sa në tokë. Sa në Izrael, sa në Amerikë, sa në Europë, sa në Shqipëri, sa në Kosovë, metë në aerë, bro. E pytja që më shkon mu nërmen, ka shumë ultime, ati s'ke fare fobi prej aeroplanit, prej avionit, apo jem su tashma? Jo, për të mija doan, ata nuk e kam fobi, doan, për fatë keqë, se disa kanë frikë, mirë po në lëtej me 12 orë, 15 orë, do në kështu që... Nuk të ndjen? Nuk ashtë problem, do në jem adaptu tash. Ashtë fështirë për jetën ta në private me ullëthu të në kohen, me një kod gatë në Amerikë, për shumë në Izrael, në venet të ndryshme? Po, normal që është e fështirë, për shkak që kur shkojsh në Amerikë e ke ndryshimi kohës është 6 orë, shumë në New York, diferenca do në me Evropë, që ose shkojnë Miami e ke... edhe 2 orë ma shumë, apo në Las Vegas do në është komplet një ndryshimi i orës, i klimës, i ushqimit. Mirë po, jam adaptu tash, kështu që i përbaloj. Bazën e ki këtu në Zvicër? Po, tash për momentin në bazë është në Zvicër. A në si i bjen Ulix, në qovë se u tonë për Amerikë, sot ti në orën 8 darkës? Atje zbret ditën, apo po, i bje me zbritë... Po, tu nisësh ditën, atje zbret doon ditën. Qo se atje nisësh natën, shemol është po, e djele, më rrinë të hanën këtu. Doon gjithmonë një ditë ma... Sa kohë duhet për me u adaptu të animat pjesën e... Jet lag? Duhet tash... Ka dikur që ka problem një javë, dy javë, mirë po... Tash une ullëthimet vazhdimisht edhe dy ditë nuk nevojitet ma shumë. Doon që e fitoj atë baraz peshimin. Po, nuk e kam pas problem, e kështu që shpresoj tash ka plesnia nështa një okay, hengja. A plaket një instruktor? Plaket, që është gjatë gjithë kohës në levizje, në stërvitje? Po, stërvitjet nuk ndalën, nuk i kam plan mi ndalën deri sa të kemë shëndetin dhe të jemi fort, kështu që pa morë parasysh, a do i kemë 65, 70, 80, dhe sa kam atë kapacitetin do mirë me trajnime, sepse nuk do i lëshoj këto. Po, nështë atë do reduktuar në shumë gjana, ultimet e këto, mirë po, trajnimet do t'jenë prapë si prapë, do në gjatë jetës. A duhet më konë shumë sportiv njeri për më punu si instruktor? Tash, na kem une si instruktorat që jam i certifikum dhe edhe i licensum, do në tash ma tepër... Instruktor i instruktorave? Instruktorave, po. Do në vitin 2013 në... departamentin e shtetit në departamentin e policisë amerikane jam i certifikuar dhe licencuar si instruktor instruktorav, doon që është njësi përmuar për njësive SWAT dhe tek policia ma thjesht. Doon kur t'jesh për SWAT kuptohet që këta tjerë dhe atërë doon janë rangut pak matë. Po, du të me qenë aktiv, se tash kjo ma shumë lëllë që du të me qenë gjithmonë aktiv me programet të reja që ka dalin për ekspertve. Trajnimet update, do në këto janë që unë jam ma shumë levizje. Mm-hmm. Do në i shohë gjanat e reja, i trajnoj me ekspert atje, i shohim që ka duhet tash për vitin 2023, edhe i ofrojmë policisë edhe pjestarve të zbatimit ligjit, do në që me këto programet e reja. Veç ashtë përgjësi e madhe mi trajnu njësit speciale, me bo gabima ata, plagosen njërës, ta njësi presion këtë punë? Po, njët, të kuptoj që në posho vazhdimisht, dhe më thonë, posho pengesa gjatë trajnimet policisë, sepse është në Evropë, s'po flasin për në Balkan, dhe më janë programet shumë dvjetra. Nuk ka, dhe më programet treja, dhe më që jam mundësën policit pezaft, arrestimin, fiksimin e personit, apo neutralizimin e personit, po janë ato metoda do në që kanë ekzistu pezaft para 20-30 vite dhe nuk janë ndryshu, e kështu që ato policia has të penges. Mirë po, me këto programet e reja, do në ndihem pak ma komoda, di që është diçka re, ja ofron policis, edhe ata do në emsojnë, edhe është shumë efektiv. Do në këto gjana, do në Evropë janë pak... Ka dalime, do më thanë, mes Evropës edhe Amerikës. Shumë. Se a thu, sepse në Evropë nashta ma pak ke përdorin, ka ma pak rezicja? Problemi kryesor është do më që shteti si shtetë, pa marë parasysh në gjithë Evropën,
nuk investon shumë do në trajnimin e policisë, nëse po flasim për njësitë elite. Mm-hmm. Po dhe polici në shembull, pezasur këto policia që janë Bundespolizei, Kantonspolizei, apo njësit mbrenda qytetit, do të ata nuk investohet shumë. Mm-hmm. Investohet do vetëm te kokat. Peza këtu është Berni, atje është Vjena, Shkupi, Prishtina, Tirana, dohon, kurse qytetet tjera që operojnë policia tjetër dohon një herë, dy herë në vjet trajnim edhe po, për shkak buxhetit. Në Amerikë investojnë më shumë. Në Amerikë është policia gjithmonë është në trajnim. Policia është gjithmonë në trajnim. Për shkak që aty punohet shumë dhe investohet shumë polici, po kuptohet dohon që është një shtet me popullat më të madhe, ka krejt bota është aty, probleme ka më shumë dhe japin domethënë mundësi edhe policit domethënë që të jetë profesionalisht, që uniformën ku ta vesh, ta din që e ka vesh, mm-hmm. e jo me dal me rre policin midis rruge, edhe kështu që me pas pasoja të rëmas. Këto janë. Ushtria dhe policia në Izrael, besoj që edhe ato janë të përgatitur mirë, masi kanë shumë konflikte në atë region. A janë të përgatitur mirë? Për Izraelin nuk diskutohet për policinë dhe për ushtrinë, sepse janë dhe që e bëjnë ta... Elita. Mm-hmm. The best of the best, që thua, do në është policia dhe ushtria është Amerikë Izrael. Mm-hmm. Ata do në që japin maksimumin, do në sin polici, sin ushtri. Kur thua japin maksimumin, që do thot kjo? Investojnë apo si? Investojnë, po. Investojnë në trajnime, në programe të reja, do në... Si pas te e uliks, kush është ushtria ma e fort në botë? Ushtri, tash gjë kush hepat minimin e vetë, doan që ka shumë shtete se, po ushtrin më të përgatitme, po flasë, doan e ka Amerika, mm-hmm. po edhe Israeli Defense Force është top. Qa të thot, Izraeli ka shumë popullat vogël, është ashtë i fort si shtetë të me dashtë me? Po, po, shumë. Shumë është i fort. Se ka teknologjinë më të avancuar? Ka teknologjinë, ka inteligencën, se përshka këtë bota shkon e trajnohet aty, doan tash vetëm një shembull, ndalo, që thoi ndalo edhe mendo. E gjithë shtetet dërgojnë si për instruktora, si për polici, si për ushtri trajnimin Izrael. E kur shkojnë aty do vënë aty dije që aty është ai brumi, ai baza. Izraeli ka edhe një art marciale më duket vetë që kanë zhvilluar atje në Izrael, Krav Maga. Po, Krav Maga është ajo. A mundesh më na sqegu pak se çka është kjo? Krav Maga është doan nga Imi Littenfeld, që është Imi Littenfeld ka qenë themeluesi i Krav Magas. Mm-hmm. Mirë po tash janë bërë shumë emrat Krav Magas pas vdekjes ti. Krav Maga është një mix, si mund të them, një kombinim prej boxing and wrestling. Mm-hmm. Kurse këta që e kam unë, do në është komando Krav Maga, do në që është sistemi më i ri Izraelit, do në që ka dalë prej ushtrisë e policisë, do në që është një kombinim prej Krav Magas, K-pop, judo, jiu-jitsu, edhe Muay Thai, do në është shumë më i kompletum se sa Krav Magaja. Krav Maga ekziston, është tradicionale, ka me tradicionale, mirë po nuk ka donë diçka update apo ndryshimet. Sukur karate donë që është që ka ekzistu para sa viteve, e donë është edhe tash. Ulik sti që i ka që lidhur me Amerikën dhe me Izraelin, a ke në informacion që nëse dim, për shemull, me nahone i thashe them neve, vla kemi dëshirë shumë me dit, në informacion në lidhje me ato shtete dhe në lidhje me shtetin shqiptar, shtetin kur them shqiptar, e përfshi komplet shqiptarët. A ka një lloj informacioni që më na gëzu, më na lumturu, më na dhon shpresa që jena fuqishëm edhe ne, jemi të sigurt edhe ne. A ka një gjë që din më tepër se sa ne? Se ne e dim që i kemi miq, po a ka diçka tjetër që din ti më shumë se sa? Tash po him tash ato, po kryesoja masi ke në Amerikë ndon shtetin tonë, do na është ajo siguria jonë. Momentin si del Amerika prej shtetit, atë e kena punë shumë problem. Që nuk del, shpresojmë që s'del asnjë. Nuk besoj që do del, edhe se presim që do ketë ndaj ndryshim. Ti ke ushtruar edhe ai ke ushtruar edhe në Kosovë, edhe në Maqedoninë do këtë njësi speciale apo po, policin? Do trajnimi i fundit ishte javën e doon para 10 ditëve. Mhm. Uh-huh. 7-10 ditë, se tash më kanë bërë shumë trajnime sepse më mi majt me gjitha. Doon aty ka qenë një trajnim që është jam i ftuar prej institucioneve edhe Ministrisë Mbrojtshme të Maqedonisë së Veriut. Trajnimi ishte në TTO, ku kanë qenë 80% shqiptar, kanë qenë edhe po ashtu edhe 20% doon pjesëtar të policisë tonë Maqedon. Aty është një shtet mirë, po tash e dim si është shqiptar edhe Maqedon. Ka qenë një organizim shumë i mirë, edhe trajnimi ke shumë intenziv, edhe pritja ishte
jashtëzakonisht e bukur. Kështu që më kanë prit si të kisha qenë e president, se në faktu ne nuk kam dëshirë marrë me marrë të aeroporti, me njësi elite, me mqua tje, do në që jam shumë i thjeshtë, nuk kam dëshirë do në... Shkoj vetë. Të kanë bërë pritje të mamë... Pritje në madhështore, do në diçka do në që më kanë befasu. Dhe trajnimi ishte shumë i mirë pritur për policinë e Maqedonisë, se Veriut. Mirë po disa pastaj jo, si kur na shqiptarë që ina jo kishku mi ushtru Maqedënt, mi rej shqiptarë, të donë këto gjana, donë që hala nuk kuptojmë mirë se kush ka qenë pjesë në trajnim. Mm-hmm. Pa marë parasysh, është një shtetë që janë dy nacionalitete, edhe ata kanë mundësin me marë pjesë trajnim, kanë qenë dy partë. E kështu që atë trajnimin e kam mësu të dy partë, nuk e kam mësu vetëm, nuk i kam ushtru në Maqedënt më ndryshe e shqiptarët më ndryshe. Ja, është janë paragjykime këto dhe fjalë që rrjedhin të. Aty ishte don organizimi prej Shefik Bajramit, zotri Dalipit, don që është në Tetov aty, edhe shumë organizatorëve tjerë, dhe kështu që kam kalu shumë mirë. Me Kosovën si ke marrëdhëniet, Ulik, se dikur ke qenë pak sa paragjykues, ndoshta ke gjykuar pak ndryshe që s'po bëjnë, s'po avancojnë, nuk po trajnojnë çu duhet, nuk të kanë vlerësuar siç duhet nduket apo jo në fillimet tona. Nuk e di tash kjo apo. Ja, ashtu është, e njëjta situatë. E njëjta situatë me Kosovën. E njëjta situatë, kështu që shpresoj që në të ardhmen. Po ku çalon problemi Ulik? Nuk ka shumë probleme aty. Pra ti ftohesh nga Shqipëria, vazhdimisht? Po. Nga policia e Shqipërisë? Policia e Shqipërisë, policia e Maqedonisë. E malit zi? E malit zi, po flasim atëre Kroacisë, pastaj duke ardhur ka... Kroacia duke ardhur nga Europa, këte nga pjesa tjetër. Po. Dhe Kosova nga shteti i cili dhe ti ke origjinën dhe vjen, nuk të ka ftuar asherë? Nuk e di ku janë problemet, ndoshta janë problemet për shkak se... Don, ka shumë probleme don aty që nuk u ligzone nuk mundet me qenë aty. Don nuk po him aty në diskutime sa ba don gjithmonë buj në përgjithë emision që pse nuk ftuos, nuk ftuara, nuk ftuona ston. Ti mund ta dish pse nuk ftuosh Ulik? Ka shumë faktor. Ka shumë faktor. Na fuj ta godisim faktorin në kokë. Ta themi vëlla. Ne jemi me thon Jeff, tash i flas me atë faktorin direkt me. Problemi kryesor don e parë don që noshta jo pengojnë programet profesionale dhe në shtetë ma të zhvillume, noshta kryot ndonjë tolovia të mrena se pse më ardhë kë. Pse kë? Kurse kemi tjerë, dhe më thonë. Po, kuna kena tjerë, e kështu që janë shumë faktorë, po i di unë e faktorët ku janë, e kështu që dhe nuk... Tani, në qovë se të thrasin, do shkosh apo ke vendosë dhe ti me pasat kokëfërcin të ndë që jo, me qenë se deri tashis kanë ftu, nëse të thrasin nuk shkoj. Nuk jam asë tipit dhe që i këshyri këtë gjana shumë, po që mu, policia në Kosovës ndojnë gjithë, mm-hmm. Po ata që janë kokat, tonë, aty është problemi. Se policinë në momentin si zbres në aeroport Prishtinës, ata më shojë dhe kanë respektin matë madhë. Mm-hmm. E s'po flasë atër për ata që janë në për qytetet ndryshme, po problemi është aty tek koka. Okej. Okay. Marrësh? Folim pak për biografinë tënde. Ti je rrit ndokën në Kosovë, ke lindur dhe je rrit në Kosovë. Kam lindur në fshatin Plançor të komunës Gjakovës. Aty kam Gjakovë kam kryer gjimnazin, 2 vjet fakultet. Plançor te Kenedi? Po, te Kenedi. Fshati i Kenedit, Plançor, më kujtu. Aty ku është thua. Çysh kem rrit tani më shku në Amerikë edhe më bë. Kam emigruar 2004 në Amerikë, pastaj aty si çdo shqiptar që duhet me punu gjithë don çka do vetëm me fitu, me fillu me jetën, edhe jam futa të redonë për këto programet. Mas pare im do ke ki studiu mjekësi, ose këtë ashtë fakultet mjekësis, pastaj në Prishtinë, pastaj kur kam emigruar në Amerikë, kam përfundu si EKG Teknik, do në është një shkollë për elektrokardiografi, dhe jam punësu dhe në spitalin Einstein në New York, edhe aty dhe unë kem njësë atërë takimet me një policë, a im ka gjithmonë dhe unë ka orientu, duesh me bëa këta, dhe... A i të ka motivu, se të ka dhanë idejen. Po. Ulik, së tu, policia Zvicrës e Austrisë, ku jështë?
Kjo është Bundespolizei Austrisë. E Austrisë, Bundespolizei Austrisë. Pra, edhe këta të kanë thirrur ty si instruktor. Po, unë kam trajnuar deri në orën, deri në kohën e koronës. Tash kuptohet, mas do të filloj korona, gjëja u zbe, do të u bllokuam, kuptohet, s'kem nevojë për ato. E kështu që do të tash pritet prap do të trajnimet me Bundespolizei të Austrisë. Okej, okay, pra ti me këto të kantone do të kanton Sangall, Thurgau, Appenzell, Liechtenstein do të me këto kam pas edhe para koronet, tash mas koronet do të pritet prap ndaj kontrat apo ndaj trajnim. A ka shqiptar tjerë ulik të kalibrit till? Instruktor të instruktorëve. Të veçuajtur ka me mia. Oficial zyrtarisht ka, jo të veçuajtur. Po ata po tham, shqiptar don të veçuajtur instruktor international ke sa dush. Me hi don mirë po me licencë dhe certifikat prej departamentit shtetit të Amerikës. Një policie amerikane apo prej një instituti të Izraelit don nuk ka. Është i vetmi Ulix Gjoni. Deri më tash a kurse instruktorat kurse me ka 5-6 ditë, doan atë ke me mia mm-hmm. e miliona shqiptar doan se kanë ushtrojnë sisteme ndryshme, ushtrojnë njësi speciale etj, po nuk do mi hija doan se unë e di, gjë kush mund të më hinë sistem Ulix Gjonaj, Google ku do ndalin ato se me SWAT-in ti smush me bë foto. Me SWAT-in se shumica thonë ka shku ka bë foto me SWAT-in. Edhe ka dalë. Ja me SWAT-in smush me bë foto atë. Jan anonim ata për më mbrojt për siguri. Ja, jo, ata jo, shumica thonë që ky është fake instruktor. Apo kupton? Instruktor për më ushtru SWAT-in janë dëshmit. Unë i qes dëshmit. I qes licencat, i qes certifikatat, diplomat, gjithat. Pra me pak fjalë, i vetmi shqiptar i licencuar nga Departamenti i Shtetit Amerikan është Ulix Gjonaj. Kjo është. A ki pas njerë nevoj mi përdor artet marciale, teknikët në jetën reale? Jo, për këto nuk kam shulik, pas... Shulik, s'mu rej rrugë me dhe nga nga shkoqti? Su më kara dhe i tash, po ishala nuk vjezë zotit i kur... Ty i besi këfo. Ja, pra atë pun jam shumë i qetë, dhe një se... Edhe tash shumica më njojnë, shumica po gati... Edhe... Nuk e provojnë. Edhe nuk e... Një nuk ka punë në këpërbim, për kanë... Edhe disa që së mjojnë, dhe e maja tolerancën, dhe që e mundohena me zbut dhejnë maksimum. E kur atërë, kur zvjen, se ta shumica thojnë, kur ta shumica thojnë, kur janë të pa emisionin, thojnë, apo, qa ishte mi e dojnë marrë me një baseball, qka mund me baja. Disi shumë mm-hmm. komente, dhe që shkrujnë njëzë, dhe fantazia shumë. Pra. A nuk, zbesej që ndiko është pej komente? Jo, kjo është gjitha. Ja. Kam thonë 500 herë që njerëzit e shëndosh me kokë shëndosh nuk futen me marko me shkujt negativisht. Pa. Njerëzit që vërtet janë tamam njerëz të shkolluar, të kulturuar, ata të dëgjojnë, të respektojnë ose nuk të respektojnë, po janë indiferent, nuk komentojnë as pozitiv, as negativ. Pra komentet e negative i shkruen vetëm njerëzit që kanë probleme me veten e tyre dhe me jetën e tyre. Se në fakt edhe gjatë trajnimeve që i bajdon, i mësoj edhe studentat, po doan që ta bëjnë maksimumin që ta qetësojnë personin që i sulmon. Don jo më një herë me reagu. Don ka mënyra don që kur e shë shembull ose unë kur e shë, që unë absolut nuk kam drejt don për një fjalë, don që me kap me shumë tok me arrestu ose diçka. Po duhet me fol. Don është punësia që çdo njeri qetësohet don se sot është jeta është me shumë probleme. A takon ti me pas pasaportë diplomatike apo jo? Me lëvizje i lirë për shembull, ti me këtë pozicion që ke. Se kam problem se lëvizjen e kam. Ti ke të Zvicrës? Zvicrës e të Amerikës. E ke edhe pasaportën amerikane. Do të gjitha janë ato që bota për mua është shumë e vogël. Për ty është shumë e vogël sepse mundesh pa pikë probleme me. Se ke problem, po. Okej, okay, bukur shumë. Kohët vetë fundit Ulix, realisht ne kemi parë që është shtuar shumë presioni familjar, abuzimi seksual, dhuna në familje, dhuna ndaj femrës, si e mendon këtë ti si instruktor dhe a ke kohëve të fundit duket ke qenë edhe i pranishëm në trajnimin e vetëmbrojtjes femrave. Pra, po. Ma komento pak këtë pjesë. Me thënë drejtë, domthonë këto gjëra negative janë çdo ditë të shfaq më shumë, domthonë dhunime, rrahje, abuzime të ndryshme. Kjo është pak a shumë që me vitdisu gjinin femërore, do në që me bo ato diçka për vete, mu përgadit, se jo vetëm nuk është se sot pa marë parasysh ku je, rreziku nuk je shumë afer. E në qovë se ti nuk je në gjendje që dish diçka për vetën ta në të mbrosh, e t'japi shansë
ati personi don që që tenton dhunon ose të vret, don atëherë ti nuk i bë kurrë gjë. Trajnimi don që ishte vitin e kaluar në Shqipëri, don ishte një trajnim shumë don 3 ditor, po me një program shumë profesional. Për femrat, vetëm që për femrat. Duket e ke dhënë gratis, falas, po, ke shkuar vullnetarisht. Po. Ai ka qenë Shëngjin, kanë qenë dikon 14 apo 15 femra, saksisht aty nuk e di. Po ju policë, veç për jo, kanë qenë civil. Civile, femra jo me profesionin e policë. Edhe kanë përfituar, kanë pas situatën si si vjen, se ka qenë, është një program donë që unë i fus në atë pozicion, ose në atë situatë donë që ata me pa, që thojnë të na ferrin. Me pa o jeta o vdekja. I mytë, vase, i kam pa me ato gjona në ujë, me goma, me do lisa në shpinë, me do sani. Ajo ka qenë vetëm mëngjesi, kurse taktikat në përgjësi në fakt nuk i kina pustu shumë, se ato mojnë paka shumë sekrete. Janë mësullën taktika mbrojtëse, shamull, kur vjen dikush e lëshën të tokë, të nëtën të adhonën, ose, e kindap, ose të dëshërën të kindapon në njërat ndryshme, se si me ragu, ku janë ato pika që duesh me godit, edhe me neutralizu edhe me ikë, jo me luftu, se një feme nuk ash, vetëm e qenë profesioniste, dhe me zgjat luftimin. Me zgjat luftimin. Kështu që sot duhet, aj që të sulmon, neutralizo edhe ikë. Ikë me mujt me gjithë një hap dytë shpëtimit. Po, e kjo ashtë. Trenimi ishte shumë, donë, në fakt, aty kur kanë ardhja, kanë fillu, ka thënë, jo nuk mujmë, vetëm si e kena njësë me orën e parë. Mirë po ashtë motivacioni, duhesh me kalu, 3 ditë. Këtu je 3 ditë, nuk u zëmë dalë. Vetë në qosë se thënë i kam, se ato së ndodhin, ose kena i lëndim, se une nuk e lëshoj me dalë jashtë programit, donë. 3 ditë keme nejtë, aty, keme dekë aty, se nesër kur dalish në rrugë, e të sulmot dikush duesh me ditë se, okay, sa i rëndësh, sa peshon, edhe sa qenë ka afektive për me ditë, edhe sa letësh që une, si mund të neutralizoj dikan, edhe të mbroj vetë vetën. A ka ndodhë njerë një policë ose një person që e ki trajnu ma artë të ti me thanë, e kum pas këtë situatë, edhe po, shumë, falim dhe që ma ki kalzu këtë teknikë në kip shtu? Shumë. Ata që kanë trajnu të une, do në rasti fundit ishte, një policë nga Peja, edhe ka pas trajnimin që ishte në mujnë vitin e kaluar do në Shëngjin, edhe janë disa pika do në se si me bloku edhe që thujmë të na mi abo mjegull, me njëherë. Mm-hmm. Në Peja ka qenë një rast, ata dy policë, tre policë, edhe nuk kanë mujtë me fut në kontrol, ky vetëm atë teknikën do në tash, për tregoj cilin teknikë, e ka neutralizu, çak fut i ka thonë ai, o burr, tha, ata tres mujtëm, ti mujtë, tha, çka u bë? A di se ka shpejt, do se di se qysh kam rënë tokë. E kështu që domon janë teknika domon që i kanë provu edhe mas trajnimit, edhe më kanë shkru, është perfekt, shumë efektive. Bukur, Olix, kur flasim për trajnimin e vetëmbrojtjes të femrave, si e shikon Olix Gjonaj si instruktor i suksesshëm tashmë në botë, mentalitetin e femrave të Kosovës, të Shqipërisë, të Ballkanit në përgjithësi, ose të femrave të Evropës, kur flasim për një trajnim të tillë për vetëmbrojtjen. A ndryshon mentaliteti, a ka një lloj diference dhe si e shikon ti? Është një dallim shumë i madh. Po flas për në Amerikë, aty shkojnë. Edhe me Bin Ladenin ke bërë foto vëlla? Halal ta bëv zoti. Shne, e ke pasë shok, Ulix? Kjo është një Grandmaster, Jauda, thirët, edhe ka sistemin tradicional të Krav Magas. Okej, super. Edhe do një shtab... Se pa dhejmën kjo? Se pa dhejmën kjo? Jauda. Jauda, Jauda, pizza li shaka. Si ishte mentaliteti të kë... Në Amerikë, femrat, gratë, edhe në moshën 60 edhe 65 shkojnë e trajnohen në një artë marcial. Nuk është që thojmë të na, nuk është turp. Në Evropë, e s'po flasim për në Kosovë, në Shërbi, do dhënë që është tragjike me shku një, në moshën 65 vjeçare me shku më ushtru, do dhënë që është bol. Pra, në për Evropë, në Amerikë, edhe një 65 vjeçare shkon e trajnohet? Jo, në Evropë edhe këtu është. Në Amerikë? Në Amerikë po flasë. Okay. Aja shkon, pëse se e para, do në me ditë të qka? O do me mbrojt të pensionin e vëllazë, ja morin pensionin. Aja është. Plus edhe ma rezik në ashtë atje në Brooklyn me dalë në rrugë. Kosovë, Brooklyn shkoqin ketë. Ka pas raste, do në që kërë kanë dëgju vitin e kalumë këtë trajnim për në Kosovë, kanë pas dëshirë disa ferma me marë pjesë, mirë po familjarët nuk i kanë lanë. Për shkak që, pse me shku, që ka po duhet? Në Kosovë. Në Kosovë.
Pse po shkon, çka po duhet, pse mungojt, na kena pushken të shpia nëse vjen dikush. Edhe domthon shumica ferma nuk kanë marr pjesë këtë rënë për shkak mentalitetit. Se aja është një trajnim domthon që duhet ty. E pse domthon pepengon baba ose nana ose familja, nuk është ai diçka kunda, domthon është ai është. Edhe në Shqipëri një ajo? Shqipëria është so-so. So-so. Okej. Okay. Edhe aty është, domthon vetëm ato çka çka se pyesin babën e nanës. Edhe disa shembull kanë pyet edhe shembull gazetare, moderatore, a ka mundësi me marr pjesë trajnim po, po edhe shumë police. Po trajnimi fillon 5:30 deri në ora 12 natës. Urna. A sa është vetëm 2 orë? 2 orë, 2 orë të na është vish nxemja. Hm. Don aty nuk i dhan shopping, asoj të shkon në pushim, po i thar për me pa me sfidu veten. Ato vajzat që kanë qenë Donat atë grup kanë qenë fenomenale, dhe kanë sfidu vetën maksimum sikur të ishin qenë meshkuj, e jo femra. Bla. Femrat shqiptare. Oh, definitiv. Me që nashtë ka ndryshu edhe kjo mentalitet kove të fundit, sepse kemi do sportista në judo, për shemë, në jiu-jitsu, nga Kosova, femra që na kanë bo krenar. Ato janë një model dhe vanë që mi japë një frimzim, vajzat tjera që mirë, nuk ashtë të thanu që mu bo kampione, se kampione s'mu një bo gjithë, po... Mirë me një aktivitet, se ma interesant shumica e femrave kanë thënë që dalin një weekend se sa të shpenzojnë ma shumë aty se sa të investojnë për një program thënë që i duhet një jetën reale. Ulix, edhe pyetje tjetër me ta bo, vla, kështu, gjithmonë kurioztar. Kam dëshirë unë edhe marashi me pas në i, kështu, në i badge ose në i certifikat apo në i... si agent, si siguritas, apo si polic me pas, që në paktën kur në nëllën policia me i tregu, a muna përmeseje me marrë diçka t'ilë dhe me ushtru pak edhe ta kena me shitmen edhe me hynë në diskotek ku silon më shkyt, ku s'nallon neja me hi pa femna, ty besti këfa femna s'kena, ta nëzirim atë begjin, pastaj edhe fudemi më letë. Shumë, është bë paka shumë ata që dojnë me kuptu, ata që zdojnë me kuptu do në të spjegojë fësat dëni. Këto lloje të begja doon që janë treg tash. Doon është që po pi dëmtojnë edhe policinë. Po po na dëmtojnë edhe neve si instruktora, doon që jeni atë licencuar. Sa ata po shkojnë Bibli në Hungari, në Slovaki, në Çeki. Ato probleme janë këto, nuk janë origjinale? Jo, jo, si origjinale janë se shembull nuk mundsh të kon policë pa krye akademin. Nuk mundsh të majt një badge që shkruan aty police pa pas akademin. Tash është një metod tjetër se disa njerëz don mundohen me fitu një certifikat ose një beç pa u lodh. Aha. Edhe japin 2000, 3000, 20 din aty se janë, e kurse në Hungari aty. Kjo ndodh në Kosovë, në Shqipëri apo edhe në Zvicër? Në Zvicër, në Zvicër. Ndodh në Zvicër me ble? Në po, po, në Zvicër. Mune me ble me pas atë? Sa du shke, vetëm mune shmihin bazë temrave aty dhe janë njerëz don që janë të shkepëm dhe të operum don në për... Ke është dhe prej Serbije, ke prej Hungarije, ke prej Slovakije, ke prej Çekije, dhe onë që mosh më ba policë internacionale, mosh më ba aeropolle, mosh më ba interpolle, krejt bajnë. E për çka i përdorin tani ato beqet? Për... Ato vetëm janë, i thojnë, fantazia njerëzve, që mendojnë mu kanë policë. Pa kanë. Pa kanë. Pra vetë dëshira. Po, edhe ata më shitmen po, me shitmen, po ato smush me shitmen, se vetë zon policia doon të lidh. Ta hap, zon policia të lidh? Po, po, ta hap doon padin, pse se ti smunesh po kanë me mah qenë. Ore, për me marr origjinale çfarë do të më bëhen valla? A mundem përmes teje për origjinale me marr apo të më shku me pa ja, këtë policë? Unë e la karrierën teme, e la. Edhe nuk ta jap. Jo, po asnjë ditë certifikat nuk ta pa marr pjesë në trenim, asnjë ditë. Ore jo, unë po vin trenim, po a mundem me marr përveç pastaj pas trajnimit? Jo, te unë lëshohet vetëm certifikata. Vetëm certifikat. Po, jo badge diçka? Jo, badge është jo ligjshme për shkak se një badge lëshohet në emër të policisë, ajo është doon që për jep mundësi njerëzve që me bë mund të bëllen ai krim. Okej. Okay. Se shembull ai del në rrugë thot I am police. Edhe ai shoh aty policë dhe thot okay. Këto gjana dhon janë hap në treg shumë po njerëz po, nuk mundesh po... dhe nemet policisë me hyn bank, më thon jam policia. Po, ai policia, me... policia Zvicrës ose Austrisë, si polic ku ta kryjnë detyrën e vet, ai nuk ka drejt, domethënë në çdo situatë për me ta tregu begjin. Kurse këtu i shoh nëpër Facebooka, nëpër Instagrama, nëpër rrjetet sociale dhon u bana polic, u bana agent special, e kështu që
Kushton shumë ajo, inshallah sin ta japun. A njerëz që vin te ti për me ushtru ose me mësu teknikë të ndryshme, ai kontrollon? Për shembull, janë kriminale apo don Rava, kanë vëllai dëshmi penaliteti aty për ta treguar para se më marr pjesë aty. Te na don është një kontroll e rrept. Don nëse jeton në shtetin zviceran, jemi me pasaportë zviceran, don mirët prej dëshmia penalitetit prej Bernit, don shtraf regjistër. Nëse e ke C ose B Beveligung, don duhet edhe prej shtetit Zvicës, edhe prej shtetit ku jeton. Ku vjen? Pastaj ai e borx shtet, kuptohet një filtrim, atëherë pastaj i jepet drita gjelbër për muri gjysëru do në tek ne. E kështu Lix makullaj me femra apo me meshkuj trajnimet? Me cilat ja i e ma i knaqur dhe kje ma dëshirë dhe kje ma vullnet me punuti për shembull? Në fakt, dhe anatën apo ditën? Tash ta spikoj. Ma spikoj. Hajtë ma spikoj. Në fakt, une nuk kam, do nështë, kam pas trajnime grupe që kanë qenë meshkuj edhe femra bashkë, mirë po nuk kam pas një grup komplet femra. Unë kam mendu do në që me femra kam e pas ma problem, përshkak që të femra është pak gjeluzia, jonë ma bukur. A, ka gjeluzi ma shumë të meshkuj të femra, si pas asaj që ti ke mësuar dhe dërshi? Une pata trajnimin e fundit dhe që ishin policë Kosovës, ushtë do në pjesartë FSK-s, edhe disa ishin do në security që punojnë. Shneti me pjesëtarët e FSK-s tja, ke thonë që me Kosovën si e të bashkë? Ja, ata kanë arë privat. Privat, po ku? Në Shëngjin. A, kanë arë nga Kosova, FSK-ja kanë nga Kosova privat me... E, interesant, e? Edhe aty do në, aty është një falloj gjeluzije. Unë jam ushtarë ti e policë, do në, është një falloj gjeluzije. E cilin bëhet më tepër tash, ushtarë ja polici? E, ushtarët janë ma... Më të përgatitur. Ushtarët janë edhe ma disiplinum, po janë edhe, kuptuat, ma të përgatitur. Kurse ne policë kena më parë kështu bro, atë pak në Shqipëri apo flas, Kosova i ka i duhet fort respekt policia Kosovës, apo në Shqipëri i pa këtë barkiçe. Jo, në Shqipëri tash i ke një dike. Mos po flas për ata FNSH-ja që ato të njësia speciale, po flas për këta rrugëve. Atë këtë i ke për zotin sa për me kanë këtë policia Shqipërisë. Çashtu sikur janë disa që i shohun në sikur çaj shoku jam çaty. Po të bëj be bank po thys kish alon se s'kishin shumë më nxon. Nëse barkit që dhon, kishin nxon vetaj. Po ato kanë gjë kon atë, gjë policisë. Definitiv, definitiv. Pak shaka. Kurse pas trajnimit don se ishte për VIP protection, close protection, 6 don 7 ditor, edhe erdhën grupi femra. Aty kisha pak atë stresin se don ç'sh fillon ndaj mosmarrveshje diçka, po unë jam befasu, kanë funksionu, janë bot team, kanë funksionu perfect. Asi lloj problemi do nuk e kem pas. Ma mirë se meshkujt. Ma shumë ma mirë se sa meshkujt. E kështu që shpresoj që edhe trenimi tjetër që është prapë maj, maj këti viti, grupi do tjetë ashtu i femra, do në që të vinë trenim edhe të funksionojnë ashtu se kërë ka funksionu grupi i vitit kaluar. Okej, okay. Bukur shumë. Po, ta shpërën të ardhme në qëfar plane, ki me vazhdu këtu në Zvicër njëherë, me... Po, trajnimet janë Zvicër, doon që i kam doon javore. Përgatitja është për në Shqipëri tash, me datën 6 dhe 11 maj për close protection operation për mbrojtje të afërt. Pastaj me policisë. Aty vin policë ushtarë, doon okay. Të garda, doon. Këtë i organizon Ministria e Mbrojtjes dhe Brendshmen kombinim. Jo, ata organizojnë, mirë po ata i dërgojnë. Ata i dërgojnë. Po pra, ata i organizojnë ti ama në kombinim me Ministrinë e Mbrojtjes dhe të Brendshmen. Tash do të jetë mundësia edhe prej Maqedonisë, Veri doon që do vinë në bashkërisht, po bashkërisht do të jetë një grup internacional. Do zvi prej Zvicrës do vinë, prej Gjermanisë do është një grup shumë bravo. Shumë internacional. Pastaj e kena prap me datën 12, me datën 11 dhe me 14 është grupi i femra, prap i njëti program doon për sulmet edhe taktikat doon që mësohen në qofë se sulmohet një femër në rrugë, në punë apo diku tjetër. A i gati u liks? Për shka? Po mbyzin për i loj. Ha, të këshu si ishte me sekonda, apo? Pytje 5 sekonda ka komu përgjigj. U liks. Bëhet pytja? Bëhet 5 sekonda? Për 5 sekonda kjetë drejt me donë 3 përgjigje. Po jo, apo përgjigje? Përgjigje. Pra, nëse të bëhet pytja që të pëlqen më shumë bjonda brune, apo cila lej femre, ti ke drejt me thonë bjonde e gjatë e bukur, ku di unë.
Pra në qofë se flasin për femra, po ty besti këfa nuk du të më folë për këtë pjesë. Në qofë se flasin për makina, për çanë, ti mundesh okay. me thonë që më pëlqen me motor të madhe, në gjyre bardhe, me lë... Eh, në regull është? Okay. U kuptum, hajde. Filoreta në loj, hajde. Ok, loja funksionon 5 sekunda për mu përgjigj, unë ti bëj pyqje, ti duesh me meje përgjigjen. Si ta krysh përgjigjen, duesh me prek të cingun. Nësë për ndryshe nuk pranohet, ok? Don, e ja përgjigjen edhe prek i këta. Bravo. Nëse i gjenë përgjigjet, pape prek para si me ra gongu. Ok. Ta bëj pyqjen, përgjigjesh e prek në gongun, ok? Dhe me okay. thonë në cilin. Fillojna, pyqja parë, tri gjëra që të bezdisin në Kosovë. Pluhuri... Trafiku edhe mos trafik. Bravo. E bukur. E pluhuri trafiku edhe kush ishte? Edhe mos respekti ka në trafik që bëhet. Bukur. Po se thash atë. Bukur. Tre punë shtëpie që i bën vet. Pastroj, baj bukën edhe laj edhe teshat. Kallë instruktor kallë. Burri modern. Bravo. Mi thuaj tri gjëra që të pëlqejnë në emisionin tonë. Altini, profesionalizmi, edhe... Okej... Prej se kanë dështaj. Tri gjëra që bëhen në banjo ma shpesh. Tënë pastrimi dhamve, durve dhe ftyre. Bravo. A mos harrove diçka? Pyetje tjetër. Bukur! Tri gjëra që të bëjnë për të qeshur. Humor. Pyetja më e thjeshtë kjo që kjo. Mi trego tri gjërat me të cilën nuk mundesh pa to. Dashnia, fëmijët edhe familja. Tri arsyet për çfarë duhet të pirë. Për Me pi spi, kështu që s'më di se gjendja. Nuk ka si, jemi dy, kështu që mirë. Mi thuaj tri emisione që i ndjek në televizion. Pol Ship Show, film, rapaksja. Efe kryesore, në s'ka derë. Tre qytete shqiptar që fillojnë me garmen P. Puka, Prishtina edhe Prizreni. Bravo! Ai mau, e! Mbaj tre qëndrime të instruktorit. Respekt, disiplin edhe profesionalizëm. Okej. Okay. Bravo! Më thuaj tri puna që nuk i kishte bëk kur. Gjdo punë mira shme bëk, po ka e herë së përkujtojnë në atë moment. Okej, okay, tri këngë që të bëjnë mu një patriot. Hymni... Gjamadani edhe... Mora fjallë, bro. Tri raste kur thua bëllë se u lodha. Tri raste, faktu së lodhë nësi herë, po... Bukë, bravo. Okej, okay. Tri raste kur thua dua prap. Trajnim, forcë edhe energji. Yes. A mos harrove diçka? Tri gjëra jetike. Kalun sekundat. Sko derë. Tri gjëra që i mendon para se me flejt. Tjem shëndosht, nese që zhjo mirë edhe shëndet. Okej, okay, pytja e fundit, tri gjëra të femna që të bënd të bjesh në dashuri. Kam ra, kur kam ra tash? E bukur. Me pikap, Filoreta, falinderit shumë. Bravo. Bravo. Edhe për diplomat kishëm ujtë. Kja e fundit në pëlqeu fare. Kam ra, kur kam ra, tha zbi ma. Kjo ishte e mirë se dëgjohesh nga... Vëzhgohesh nga... Kuptohet. E, bukur. Ulik se loja ishte e mirë. Besoj, ja dole me sukses. Besoj që kemi dhënë një mesazh të mirë i dashur Ulix Gjonaj dhe unë shumë të dëshiroj sukses, shëndet mbi gjitha dhe vazhdo mos u ndal. Kur të kesh gjëra risi të reja që unë kam dëshirë me një gjurë shumë prej teje dhe me marrë shumë përgjigje prej teje, kjo shtëpi është edhe jotja si gjithmonë. Faleminderit shumë, faleminderit për ftesën, ishte me të vërtetë kënaqësi. Çdo gjë që do del do jeni të informuar. Dhe shpresoj që
mos ta ndali, aq sa mundem. Ndoshta jeta i ka ato pengesat, mirë po çdo pengesë që vjen, do mundohemi që ta... që ta... mposhtim. Që ta mposhtim, që ti shpërthejmë ato barikada dhe të hecim prap ashtu sukur jam. Mirë po shpresoj që vetëm tjetë shëndeti, mirë gjërat tjera do vinë. Të përcjellim me duart rokitje dhe me respekt dhe plus me big up.